Lotus Brands un kur nuk do të thyhem, si një titan do të jem të rim, sonde un do të ngrihem, un nuk do të tërzohem, luftoni deri në fund. Ylli i popit nga Tirana, Besa Kokdhima i tregoi Europës se çfarë universi fshihet brenda qenies së saj artistike të një niveli të lartë, ndoshta të pamerituar për revizionin që ka humbur fajsin, por asnjëherë politika nuk e ndalon një artist të kthehet në emblemën e këtij festivali. Eurovision Song Contest bëndet një festival me polemika dhe skandale. Besa Jon si një titan u ngjit mbrëmjen e Saintes në gjysmëfinalen e dytë të festivalit që po mbahet në Malmö të Suedisë. Një performancë kuruar në detaje, e pastër, plot jetë, shkëlqim dhe në mbështetje të mesazhit të këngës, vullosi një përfaqësim nga më dinjitozët e Shqipërisë, por titanin e saj e vran. Të gjithë mbetën të pefasuar dhe të shokuar që Shqipëria nuk është pjesë e finales së madhe, pa diskutim është një garë jo transparente, nisur që nga mbrojtja që i bëhet Izraelit, që nga skandale që Italia ka votuar të dytën Shqipëri në një kohë që votat nuk tregohen, vijuar me kualifikimin e disa këngëve bosh për në finale, dhe favorizimi artisteve pjesë e komunitetit LGBT, apo të deklaruar paginini, Tinemo nga Zvicra, dhe përfaqësuese e Irlandës që në skenë, pashi hapur shenjat sanatiste. Në kanalin YouTube ku janë hedhur 16 performancat e artistëve që ishin pjesë natës së dytë, Besa është ndër më të shikuarat. Në Instagram kryeson me mbi 1 milion shikime, edhe më shumë se sa nga disa nga shtetet e thjetura që shkuan në finale. Publiku në sa thërrisë emrin e saj me mira komente dhe miliona shikime kudo, rriti pozicion kundër për këtë vrasje që i bën Titanit. Çfarë shkoi keq që Besa nuk është pjesë e finales? Pasi për muaj kemi parë që ka qenë në krye të një pune gigante, më e mira në prova gjenerale, në turnet promovues, me një paraqitje të lartë mode që nga tapeti i kuq deri në çdo performancë. A duhet Shqipëria të rishikojë pjesëmarrjen e saj në këtë kompeticion, që politikën e ka në gjenezë, më e kuruara në çdo dalje skenike, më popullore mes artistëve? Mediat e huaja u dashuruan me atë, e shikonin si fituese. Siç edhe ajo tha vetë, ajo Eurovisionin e fitoi, me apo finalen si a dha turma fitoren. Reagimet dhe indignatat në rrjetet sociale nuk kanë nevojë për furça, se gjithçka shikohet dhe verifikohet lehtësisht me një klik në telefon, kudo njerëzit po komentojnë në masë mungesën e Shqipërisë në finalen e Eurovisionit. Por është momenti që Shqipëria të mendojë pezullimin nga ky festival. Shumë shtete e kanë bërë si Turqia, e cila ka vite që nuk merr më pjesë. Ndër viti jemi përfaqësuar me zëra të fortë Rona Nishliu, e cila e ndeban fronin të përfaqësimit më të mirë të Shqipërisë, atë të renditës në vendin e 5 në natën finale të Eurovisionit 2012. Festivali Europian është një garë që zëri performanca shkojnë, pasi fqinjësia politike vullos pikët. Media ikonike italiane Vanity Fair i ka kushtuar një shkrim veshjeve të mbrëmjes së dytë gjysmëfinale të Eurovisionit me foton e Besa Kokdhimës në krye të artikullit, që media shkruan: "Çmimi i shkëlqimit të mbrëmës padyshim i shkon Besës shqiptare." Besa sigurisht është zhgënjur dhe me të drejtë, por ajo mbetet sërish artistja që krijon hite dhe në Eurovisionin ajo e finalizoi një hit, dhe ajo nuk do të harrohet lehtë.